Shqipëria, një vend i vogël në juglindjet e Europës, është ndryuar në epiqendrën e kontinentit sa i përket tregtisë së drogës, veçanërisht marijuanës. Por kjo nuk është asnjë surprizë. Shkruan e përditshmja Huffington Post në një artikull kushtuar Shqipërisë dhe lidhjet e politikës me trafikun. Me dalje të gjë në detin Adriatik, ky vend i vogël i Ballkanit prej kohësh është shuar për tregtimin e mallrave të palishme, armëve dhe drogës në zemrën e Europës. Ky aktivitet sipas gazetës ka rritur forcën e krimit të organizuar dhe problemet e korrupsionit me të cilat vendi përballet. Por ajo çka e bën të veçantë situatën në këtë vend janë akuzat e lidhjes së politikës me krimin organizuar. Partia Demokratike akuzon shpesh kryeministin Rama se ka dështuar në luftën kundra lëndëve narkotike. E madje po kjo parti akuzon ministrin e Brendshëm Tahiri se mbron personat e përfshirë në trafik. E në fakt to lidhje shtrojnë disa pyetje, çfarë shtyn elitën e qeverisë shqiptare që të përfshihet në botën e krimit të organizuar, shkruan e përditshmja, duke shtuar se ndoshta qëndrojnë brapa fitimet personale ose mundësia për të rritur pushtetin. Shqipëria vuan nga korrupsioni politik dhe ekonomik, ashtu si pjesa tjetër e Ballkanit. Në shkrim përmendet edhe çështja e pilotit të kapur pa kohë më parë Andrea Guidi e pogështu biznesmeni Clement Balili, ku Partia Demokratike e autoritetet greke akuzojnë sa i mbrohet nga qeveria. Niveli i korrupsionit i cili rrjedh nga elita politike dhe roli i vendit në trafikun ndërkombëtar realizohen me ndihmën e zyrtarëve të lartë dhe ky fakt është parë si një shqetësim nga Departamenti Amerikan i Shtetit. E në këtë mënyrë rrezikohet jo vetëm antarësia në BE, por edhe që Shqipëria të shihet si një vend destabilizues i rajonit. E mbyll shkrimin prestigjozja.